Doesn't mean one life. Bro, bro, bro. Yesterday, nevoj, shumë. Ardi. Shumë, shumë. A të shkoj mendje ndonjë gjë që mund bëj unë që dalë në minim kok, kok me labin? Nuk e kom menu, letra. As, Se me që ke eksperiencë. dhe zë e ditu si. Re. Mas të jetë. A jetu më kuptoj. Kjo është, nuk, do me thonë, unë e respektoj ato çka e folëm. Në çka del jashtë kontekstit, nuk do të realisht me u falë. Diçka që me të vërtet të prohet. Po, dëgjoj titusin. Ai ka ndryshu që kur e bëra unë të madhe. Me qenë se, Ama ka asi. Sheve, plotësisht jam të të kuptu. Plotësisht po të kuptoj. Dhe mos mendo që unë të thëm jo ose diçka. Thjesht për hish të asaj se bëll na u kanë nervat. E ato më opin start, na duan Alba. Dëgjoj ditusin, Po asu nuk do, thjesht ai ti e je bëri. e din? drejt je, shumë e drejt je. Po një vetit një time out, pak një pauzë. Nëse më dëgjon mu. Çdo kush e tregon këtu. A ti qysh? Ardit, po si me bë time out kur se ndodhin gjërat. e din? Jo, jo, unë të thashëm duket para prakisht. Po. Në rregull, nuk përzihem në atë pjesë, ato tetjen. Dhe për atë çështje ti e vendos. Na thjesht po flasim. Po. Ti e din unë e prap, unë e veç po ta jap një mendim, Po. a e merr se merr parasysh, është e jotja, dhe jam i rregull se përket. Gjana cilat nuk duhet me u bo për në asnjë mënyrë dhe për asnjë moment, sigurisht se njeriu duhet me reagu edhe me diskutu gjanë konceptin. Ama, ka momente që ulet njeri edhe i thush vetë vetit. Në rregull. Ka ndodhur diçka çka realisht nuk. Thjesht e din mo. A e ke informatën, e ke marrë informacionin. Hiç s'ki nevojë. Se këta, se di qa Kështu presin, mendoj më unë. ndodhe me e madhja që me reagu njeriu, po gjërat duhet me u parandalu pak, e din? A, me ty jam, A shoqër ma mirë është me parandalu, se sa mos e me bëftë ndodh, Zoti. po. Unë e plotësisht po të kuptoj. Edhe unë me qenë kësha reagu, se unë jam shumë i ashpër në këto punë. Çështjet e moralit, a unë nuk du me një. Mu nëse don, atë kujtohet dy natë që e u kalla. Për çka? So prek të jeta jote. Çka aty kush ka me prek? Aty jo. Aty jo. Unë jam tolerant, unë jam pika e njerit. Po. Që ashtu më njohin njerëz jashtë. Unë jam njeri më pozitiv, njeri më pasher bota që e ka. Ama, gjithmonë të e pas kriteri, mos u prek kus bën. Unë edhe jashtë jam qështu, edhe e din krejt shoqënia e, krejt e din shoqënia Po, unë jam edhe jashtë, prandaj. Unë jam i jetë për shoqëninë e prasit. Beni, prit A, që ke janë ja? Si pas gjitha gjasave. Jo, ajo është e shkurtës, po prit ju a përzit të dyjave bashkë, Hajde, ndani ke për bën. gjysë. Po, ama, Gjysë për leja shkurtës. Urdhër Ardit. ka momente që duhesh me u kushtimisht që i thojmë në F it. Po. E faj. Seks. A e kupton dikusja? Rebre knaqo, rebre që vera. Mos bjerë. Që kjo është e mira e kësaj. Këtu gjithë kush e tregon vetë vetin, s'ki nevoj me reagu. Reagon dikush tjetër për neve. A, për parimet, për sendet që i ki, E Allah pra, Zotit ta për atë boftë. gjë. Mundet njeri mos me dash, mundet njeri. Ajo është këtë diçka tjetër. Po. I ke. I ke, se je rritë shëndetshëm. Po. Unë e den sa va muj me të qa e muj me fol, fjala po vjen. Ama, kur vjen të pikat, mundes mos me m'dasht, muj mos me dasht për shembull. Ama, s'mundemi mi mohu të mirat e njëri tjetrit. Edhe kvalitetet. Çka? Ku ki mu kap? Ose ku do kapem? Prandaj, si ma i madh, si shumë ma i madh, për eksperiencës, edhe unë e kom pas kësi momente, edhe unë që kur njëtë se kom meritu dikush me mbo diçka, se kur ma të se kom bo kërkuj diçka. Jeta jote, jeta jote, Unë kom shok me 30 vite që i njoh. Në Zot pjo bëj be, nëse na shofim, ish me pas mundësi i kamerës me thonë, po, qashtu është. Besom një 30 vjetë kom shok, një gabim më të vogli nuk jau kom bërë. Një, po as në të folun. Si besnik, je tamon. Loyal. Besnik po edhe njeri i mirë. Edhe... Po. Eh. Po, nëse ka ndodhë do gafe të vogla, Nuk durojmë 100 vjetë. Nuk durojmë 100 vjetë. Një ditë, bukë të vemi, natën e mirë. Kush ja bën, ja bën vetvetes. Për çdo veprim, për çdo vepër, për çdo gja, Zoti është ai i cili e shpërblen dhe ndëshkon. Nuk munden me kalu. Mama, si Edhe unë këtë e them, po këtu është diçka. Në rregull. Hajde. Baje, Po, qëra? qështu, qështu. Ka me, thjesht që s'ka me. Ishim shele A jetu për këtu? Se një të të njere, atëre, une, hi në vendin tënd. Po jo, mos e Edhe përsëritet prapë, unë prapë reagoj, Eh, din jo, jo. se Një herë, ty ta vlerësoj unë. jo, të lutem, nuk po du, Po. nuk po du me të, me të iritu, se po më pengon ajo kur po të. Për shembull, më përi për largësisë, po ndigjoj që jetu e folë të drejtën. Po. Ah. Prandaj sa herë më ke pyet ti mu përshëndetje shkurte. Sa herë më ke pyet. Unë ta kom bërë, jam të ndigju. Jam të ndigju. Prandaj, kështu, një vizë. Një vizë kësaj. Dhap, e ke parasysh, e din. Shkurta. Ruash. Të lutem kontrolloje Mos, mikrofonin. as mos e diskuto më. E që njerë, po ta thom edhe përmbylle këtë çështje. F, pik, It. it. Qaq. Ai tani e kuptoj se sa të madhe bëra në kuptimin që kështu, edhe fjala ka ndryshu, jo po mënyrën e sjelljes gjërave. E tash, E mos s'ja besojmë. Jo, jo, po që ku erdhe të fjala, ndishim format ndryshme. Tash do shohim. Tani do shohim, po. Tash në rregull jemi për momentin. F, it. Po fëmijët. Se vetë nga fakti që ja thash një herë duke u tërheq vetë, se fjala njeriu kupton kur tjetri tërhiqet. Një herë, dy herë, pastaj me të mira, prapë s'kupton njeriu. Këta sikur presin me zor që duhet vish patjetër të bërtasësh, qash, nervozohesh, që të marrin vesh edhe prapë deri diku s'marrin vesh. Buon appetito! Tutte E kupton? Shumë mirë kuptoj. Se kur njeriu t'ja thonë një herë, dy herë me të mira, njeriu duhet me marrë vesh. Shkurta. Kontrollo bazën e mikrofonit.